Projekt paketa fiskale viti 2023 nuk si ndryshime thelbësore në ligjin e tatimeve, por përvec se rritmës të tepërmi penalitetet për disa kategori dhe veprime të bizneseve. Ndryshimet fiskale vitin që vjen marrin në konsiderat masat fiskale për drutë e zjarit, akumulatorët e paneleve diellore dhe pajisjeve elektronike. Gjithashtu, vitin që vjen gjobat shkojnë nga 2 deri në 10 fish për evazion fiskal. Sa ka është njësër ndryshimesh janë hedhur dje për konsultim nga Ministria e Financave. Si pas tyre do të vendosen kufizime në gjendjen e Arkës, ku tatim paguesi që lëshon fatur, detyrohet në fillim të çdo ditë pune dhe para lëshimit të faturës së parë, të paraqesë informacionin mbi shumën fillestare të parave kesh në Arkë për çdo pajisje elektronike të faturimit. Tatim paguesi duhet të paraqesë në të njëjtën mënyrë edhe çdo ndryshim të shumës së parave kesh në Arkë gjatë ditës së punës. Projekt paketa fiskale për vitin 2023 parashikon që tatim paguesi që lëshon faturë detyrohet që t'i depozitojë në llogarinë vetë bankare ose në llogarinë e tij të hapur në institucionet financiare jo bankare, shuma të cilat të i kalojnë nivelin maksimal si më poshtë. Tatim paguesit me qarkullim vjetor gjatë vitit të kaluar deri në 2 milion lek apo deri në 55.000 lek. Tatim paguesit me qarkullim vjetor gjatë vitit të kaluar mbi 2 milion lek e deri në 10 milion lek, deri në 250.000 lek. Tatim paguesit me qarkullim vjetor gjatë vitit të kaluar mbi 10 milion lek deri në 500.000 lek ose 2% të qarkullimit vjetor të vitit të kaluar, cila do qoftë vlera më e lartë. Nga rregullat e mësipërme, përjashtohen vetëm tatim paguesit që kryen transaksione këmbimi monedhe dhe do të përcaktohet maksimumi i arkës deri në shumën e 1.700.000 lek. Gjithashtu do të dyfishohen gjobat për mos deklarim të punojësve ku do të rriten penalitetet për tatim paguesit, entitetet dhe mos deklarim të punojësve dhe fshehje të pagës.